8 persona, zyrtarë dhe punojës të kompanive private, kanë rënë pranga për abuzim me një tender prej 7 milion lekësh në Bashkinë Durrësit. Bazuar në kërkesën e prokurorisë së posaçme, gjykata posaçme shkallës së parë për korrupsionin dhe krimin e organizuar Tiranë ka vendosur saktimin e masës së sigurimit të arrest në burg për Adriatik Velaj, Muhamet Likazhiu, Artan Taho, Patriot Beqaraj, Indrit Matmutaj, Gjergj Markola, Riza Sulaj, Albion Bushi. Në arrest shtëpie janë lënë ulëzim Rami dhe detyrim për të paraqitur në policinë gjyqësore për shtetasin me inicialet R. Zyrtarët e Bashkisë Durrës, Adriatik Velaj, Muhamet Likazhiu, Patriot Beqaraj dhe Artan Taho akuzohen për shpërdorim detyre në cilësinë anëtarit të grupit të specifikimeve teknike dhe për llogaritje së vlerës së fondit limit pranë Bashkisë Durrës. Kurse anëtarët e Komisionit të Vlerësimit të ofertave Patriot Beqaraj, Gjergj Markola, Indrit Matmutaj akuzohen për shkelje të barazisë së pjesëmarrësve në tendera për ankanda publike kryer në bashkëpunim. Gjithashtu, Albion Bushi dhe shtetasi me inicialet R, Lulëzim Rami dhe Riza Sulaj, administratorë ortak dhe punojës të shoqërive R ndër R Group SHPK dhe Klosi R Company SHPK, kanë konsumuar veprën penale të falsifikimit të dokumenteve. Duke dorëzuar dokumente të falsifikuara në kuadër të kësaj procedure, prokurimi për të fituar tenderin për blerjen e një zyrtare fikse që është jashtë funksionit. Abuzimet janë konstatuar në një procedurën e prokurimit të zhvilluar nga Bashkia Durrës në periudhën maj-qershor 2020 me vlerë të fondit limit prej 7.083.000 pa TVSH për blerjen e një zyrtare fikse autoshkallë në të cilën janë evidentuar shkelje ligjore.